Oh, shumë faleminderit. Oh, oferta jote ishte fantastike. Ma dërgoj email edhe mbetemi në kontakt. A ka ndodhur kjo? Ka ndodhur kjo me klientët? Edhe sa po ti ja ke çuar email, ti e frymëzu fare, e ke çuar email edhe kur më ti e merr telefonin dhe i sa hap telefonin, ti I çon mesazh dhe sa hap telefonin, ai s'të kthen përgjigje, I çon email dhe s'ka ndodhur asgjë. Yes, welcome to the club. Kur klienti të thotë, ma dërgo me email, ma pëlqen shumë, ma dërgo me email, kjo quhet kundërshti klienti. Kjo është diçka që klienti po dërgon shumë I sjellshëm me ty, të vlerëson shumë kohën tënde, nuk do të ndihet inferior, nuk do të ndihet I arrogant, nuk do të refuzoj, nuk do të jetë I pasjellshëm. E çfarë thotë? Thotë patjetër ma dërgo me email. Kjo është kundërshti klientit. Pse është kundërshti klientit? Sepse ati I vin 257 emailë në ditë për ditë. Imagjinon do ti, ishte ashtu ai mendoj pa për ty. Ne. Madje, me që jemi të emaili, mbas një javë, 2 javësh ti shkon e takon prapë atë klientin dhe I thotë, ku jemi pa? Si ku jena bane? Ne kena po gjatë takim, ne me folim shumë gjona bashkë dhe ku I kena pare? Po ti ishe ai good guy, okay, Klientët janë shumë të sjellshëm edhe nuk duan të prishin imazhin e tyre. Dhe ne si natyrë njerëzore kemi këtë pjesën që pse them jo, e kam të vështirë të them jo. E kam të vështirë të them jo, nuk dua, por ta them në një mënyrë shumë të ëmbël, të them ma dërgo me email. Kur ti thua që ma dërgo me email, atëherë kjo është një sinjal që ai po të largon. Po të largon vetëm hik. Pse? Ma hik pra se po ti ishte për ta bërë, do ta kishte bërë ai, do të kishte thënë po. Por ai nuk ka marrë një vendim. Ti do thuash po shikoj se biznesin tim ai funksionon me email. Patjetër që po. Edhe unë e përdor shumë email, por problemi është që nuk mund të çosh në email një informacion të ri. Nuk mund të çosh dot, shiko, ti bën atë takimin me klientin shumë bukur dhe ofertën financiare, ti e çon me email. No. Oferta financiare bëhet në tavolinë, one to one, hajde këtu, bëje këtu. Pse bëhet kjo gjë? Sepse funksionon një që quhet marrje vendimi. Hey, I dashur klient, do të vlerësh sot apo jo? Do të bëjmë biznes bashkë apo jo? Në qoftë se ai thotë, po, do bëjmë biznes bashkë, atëherë është marrë një vendim që përgjithsisht mbamën këtë gjë që buyers are liars. Klientët janë gënjeshtarë. Dhe gjatë gjithë kohës vetëm gënjeni. Nuk është asnjë gjë personale, është një fakt, është një statistikë. Nuk është se po I shajm klientët, por është statistikë. Klientët janë gënjeshtarë. Dhe është më se normale dhe ky është një ligj që sa më shpejt ta kuptosh, mos të vishesh emocionalisht, të bën të ndihesh më mirë. Edhe është një gjë që this is business, just business. Nuk është një gjë personale, nuk është që është njëri I keq, është njëri katran, është njëri, por thjesht neve kundërshtojmë, pra klientët janë blerësit janë gënjeshtarë sepse duam të tregojmë të sjellshëm, ta themi atë të jo në një mënyrë shumë pozitive të mundshme. Atëherë në momentin që ti ke këtë lloj situate, buyers are liars, pra klientët janë gënjeshtarë, atëherë ti e merr konfirmimin ose jo, në tavolinë, në takim, edhe tu po ose jo, do bëjmë biznes bashkë apo jo. Nëse e kam paçon me email. Emaili është në momentin kur ti ke rënë një herë propozimin, po, do bëjmë në Max Business në sjarë shumë mirë kur bëjmë ato raste konkrete me bizneset dhe situatat konkrete me klient specifik. Dhe neve I marrim një konfirmim klientit, po, I merr një konfirmim klientit, po. Cila është oferta, më e mirë, çmimi. Ç'është kjo ofertë pa çmim? Kam një gjuhë kështu të mirë, ofertë pa çmim. Bëra ofertën unë. Po. Po sa ishte çmimi? Po tash për çmimin do flasim çik më vonë. Ç'është kjo ofertë pa çmim? Nuk ekziston oferta pa çmim. Nëse ti ke një ofertë pa çmim, do thotë që nuk ke ofertë fare. Atëherë, në momentin që ai pranon dealin, ofertën në tavolinë, one to one, atëherë ti këtë gjë që thuhet mund të ta vazhdosh në email officially.
mund të jetë diçka zyrtare, por nuk mund të jetë dot emaili një gjë e re. Okay. I morë automatikisht flasim emaili. No. Në qoftë se ti zvarrit procesin e shitjes, atëherë klientët do zvarrisin jo 2, 3, po 150 herë më shumë. Sepse është natyra e njerëzore që i zvarrisin gjërat. Në momentin që ti do të bësh një shitje, duhet ta bësh shitje në moment ose do lësh një takim për më vonë sepse ai do mendohet, por thjesht do lësh një takim tjetër. Ai do doj ta konsultoj, do doj ta mendoj, do doj ta bëj pyetje të tjera, por ti do lësh një takim tjetër, nuk mund të jetë dot me bie tash, se po flasim për 10.000 euro, 20.000 euro, 50.000 euro produkt. Bie tash direkt sa shumë gjende. Mbamën diçka që 80% e shitjeve bëhen nga 6 deri në 12 takime me klient. Çfarë thash? 80% e shitjeve bëhen nga takimi i 6 deri te 12. Është një proces që quhet follow-up system, të cilën unë e trajtoj më vonë tek Close Masterclass, por mbamën diçka që deali bëhet në moment dhe në email i çohet officially, jo diçka e re. Po pse nuk bëhet kjo gjë? Po nuk bëhet sepse ai email nuk i lexon njëri. Nuk i lexon njëri email-et, vin shumë email, vin shumë oferta, vin shumë gjëra. E dyta është po pse do të lexosh me email? Për çfarë kuptimi ka me email? Po jo se produkti im është kompleks dhe produkti im është ndryshe. Nëse produkti jot është kompleks, nëse produkti jot është ndryshe, atëherë është detyra jote ta thjeshtëzosh atë. Ta thjeshtëzosh në një ofertë të thjeshtë, që një djalë 6 vjeçar mund ta kuptojë, edhe nëse ti bën një ofertë të thjeshtë, që një djalë 6 vjeçar mund ta kuptojë, klienti jot e kupton shumë mirë. Dhe në momentin që ti e thjeshtëzon ofertën, atëherë ti e merr vendimin aty në tavolinë. Ka oferta të personalizuara. Shiko se dua kështu, po e dua këtë, e dua me këtë, e dua me këtë lloj gjëje, e dua me këtë gjë, dhe ti i bën të gjitha këto. Emaili nuk është një mjet komunikimi për të marrë një lajm të ri. Emaili është një mjet komunikimi për të zyrtarizuar atë që juve folet në tavolinë. Është për ta bërë çik më serioz. Është për ta bërë çik më official, dhe zyrtar. Në momentin që neve po flasim për deale të mëdha, po flasim për oferta, për kontrata, etj, apo për marrje vendimesh, atëherë nëse ti e shikon që jemi gati duke bërë dealin, jemi gati. Unë shkoj me kontratën gati. Nuk ka nevojë unë të shkoj më ta lodh akoma më tepër, ta zvarris akoma më tepër procesin e vendimarrjes. Nëse klienti ka thënë po, edhe unë e shoh, jemi takuar disa herë, 2 herë, 1 herë, 3 herë, ose unë e kam gati gjithmonë. Unë e kam gati kontratën dhe unë i them edhe firmos këtu. Përmafshi. Shumë e thjeshtë. Nuk ka nevojë unë të bëj pritse kontratën e bën zyre ligjore. Pritse faturën e bën ekonomistja. Pritse. Këto janë gjitha humbje kohe, të cilët ti duhet t'i presësh apo të t'i shkurtosh. Kur neve flasim për një proces shitje, që neve mund bëjmë bashkë një customer journey, është domethënë një kështu procesi i klientit, që nga fillimi deri në fund bëhet një kështu si tip mapi, hartë. Neve flasim për atë që quhet procedura që ti shpejtojmë gjërat, ti bëjmë gjërat më të thjeshta, mos i bëjmë gjërat të zvarritura. Kur ti je me klientin ti duhet ta bësh gjë shumë të thjeshta, mos të fusësh edhe të tjerë në mes. Pritse kontratën me ai tjetër, pritse faturën me ai tjetër. Sa më shumë procedura të kesh, sa më shumë vonesa të kesh, aq më shumë po rrit zvarritjen e klientit. Edhe klienti do utohet, do thotë, "Ne fare pas sa tash." Ji sa më preciz. Pra, mbajmë edhe një herë që në momentin që ne po flasim për po ta dërgoj me email, çfarë ka thënë? Ta ka thënë një super jo, po thjesht po tregohet i kujdesshëm me ty. Thjesht po tregohet i sjellshëm me ty. Thjesht po tregohet ai personi i pozitiv, sepse ai do të ruaj imazhin e vet. Dhe njerëzit e kanë shumë të vështirë ose e kanë keq kur flasin për jo. E kanë keq kur thonë jo, nuk e dua këtë. Sepse nuk duam të ofendojnë, nuk duam të mërzisin, nuk duam të ndjen keq. Atëherë ne çfarë bëjmë? Nëse ai vërtet
mendje për të blerë, apo vërtet do të bëj biznes me ty, dhe patjetër që ai do të më i mirë, neve bijem dakord në tavolinë, ose nuk bijem dakord në tavolinë. Ka problem varet, nuk bijem dakord në mirëpafshim, por unë nuk kam pse të vazhdoj edhe të merrem. Nëse ai do kohë, atëherë mund të lësh një takim tjetër. Po se ty flasim, një gjoni nga java tjetër. Kismet se dhe i tash me pushime. No, caktoj një datë tjetër. Edhe e mirave të ishte që caktoj një datë edhe ta konfirmonte ai që po, me kalendar apo me agent, në mënyrë që ti marrësh një pati dhe pastaj neve diskutojmë për si ta ndihmojmë klientin të ikim nga zvarritja. Këto dhe shumë të tjera unë i diskutoj në trajnimin tim, 5 gabime që mbajnë peng biznesin tënd. Unë kam përmbledhur nga puna që kam bërë me pronar biznesesh, nga konsulenca që kam bërë one to one me secilin nga ta. Unë kam bërë një program të cilin e kam titulluar 5 gabimet më të rëndësishme, më të zakonshme që mbajnë peng biznesin tënd për shkuar në next level, dhe ti mund përfitosh shumë mirë nga eksperienca apo nga gabimet që pronarët e bizneseve të tjerë kanë bërë, nga closerat e tjerë që kanë bërë, nga shicat e tjerë që kanë bërë. Dhe se ti të mësosh nga gabimet e tua, si themi neve, ja këto kuota e tyre të pasërve, të varfrit, mësoj nga gabimet e veta. Të pasurit, mësoj nga gabimet e tjerëve. Pse ti trisht harxhosh lek të mësosh nga gabimet e tua. Mëso nga gabimet e tjera. Atëherë, hajde në trajnim dhe mëso cilat janë 5 gabime që ti po i bën tani aktualisht, por ti nuk di atë që nuk di. Nuk je i vetëdijshëm që ti po i bën këto gjëra që ti po bën janë të gabuara. Nuk je i vetëdijshëm, nuk po e kupton ti. E në trajnim falas, unë e kam këtë trajnim live, e kam online, në mënyrë që ti pish nga komoditeti i shtëpisë tënde, dhe e në trajnim, dhe aty mund të bësh pyetje specifike për biznesin tënd, sepse gjithmonë tek problemi i trajnimeve është nuk e di atë funksionoj për unë se unë e kam një çik ndryshe. Nuk e di se unë mund të ajo eksperienca ime që kam bërë me shumë të persona që i kam trajnuar dhe me shumë pronarë bizneses, bën që edhe jam i certifikuar për këtë punë si business coach, unë mundet të ta përshtat për biznesin tënd, mundet të ta adaptoj për biznesin tënd, mundet të ta sqaroj specifikisht se si kjo gjë mund të implementohet në biznesin tënd. Të ftoj, klikoni linkun në poshtë dhe nëse kjo gjë të pëlqeu, edhe nëse kjo të duk interesante, të ftoj që ta provosh, bëj një like dhe një koment në poshtë, dhe unë të ftoj që ti ta bësh atë në biznesin tënd dhe më shkruaj për rezultatin. Provoje dhe më shkruaj, funksionoi apo jo. Okej? Deri atëherë, të pres.